mirë për të folur më shumë uh, sa i takon mënyrës se si i kanë administruar dhe shpenzuar bashkit e vendit uh, parat në raport edhe me të ardhurat e tyre. Në studio me mua është kolegu Neritan Gjergo, Neritan uh, të përshëndes, mirë se erde. Që mund në thua është më shumë si kanë qënë shpenzimet në raport me, me të ardhurat, sa kanë shpenzuar uh, bashkit? Të dhënat janë për nëndë mujorin në e vitit 2022, pra për periodën janar shtatorë, dhe të ardhurat kanë rezultuar 73 miliard lek në këtë periud, me një rritje me 2% në raport me periudën para arse, pra me periudën janar shtator 2021. Uh -huh. Kjo është një performance e mirë në të ardhurat dhe administrimin që kanë bërë bashkit në eficiencën e taksave dhe të ardhurat dhe uh, si nga transfer të e pakushtëzuar, apo edhe të ardhurat nga burimet e veta, Ndërkohë që brenda kësaj periudhe ato kanë shpenzuar 64 miliard lek, me ullje në raport me vitin e kaluar me ullje 1%. Duke parë të gjitha të ardhrat të cilat administrohen dhe menadzohen të 61 bashkit. Nga i kanë siguruar të ardhurat kërësisht? Të ardhurat nga burimet e veta janë të ardhurat që mbliden nga taksat dhe tarifat. Kjo është pjesa me e madhe të cilën bashkit kanë administruar dhe kanë vjel këto të ardhurat. Më pas janë dhe të ardhurat që vinë nga transferta e pakushtëzuar e cila ndahet në momentin që bëhet bugjet i shtetit në fund të vitit dhe kjo jepet si pas një formule të përcaktuar ku bashkia më e madhe merë më shumë lek dhe më kështu me radhe dhe për bashkite tjera. Përgjësisht ka një apo 2%? Transferta të pakushtëzuara? Uh, gjdo bashki ka një formullë në të cilën ndahet e transferta e pakushtëzuar. Vitën e kaluar pati dhe një ndryshim në mënyrën se si do të shpënda këto fonde, kryesisht ndryshimi cili lidhej me emergjenta civile. Pra disa bashki edhe pse me më pak banor apo me teritor më të vogël, duke qenë më të riskuar angazjaret apo përmbytjet, kalonin në një fond më të lartë. Por, në, në totalin e të ardhurave, është bashkia e tiranës, ajo që administron pjesën më të madhe, rreth 23% të gjithë bugjetit të gjashtë një bashkive. Nëritan, përgjësisht nga, nga cila taksa i kanë siguruar mësë shumë të i bashkit këto të ardhurat? Uh, që zënë edhe pjesën më të madhe, le temë. Duke parë e curin dhe mbledhjen e taksave, shohim që nga burimet vendore, pra taksa dhe tarifat, bashkit kanë siguruar rreth 24 milijard blek. Më pas vinë taksat e tjera, pra ajo që ka thamë në transfertat e pakushtezuara, ato që shpëndanë bugjeti i shtetit, dhe janë edhe të ardrat që bashkit i kanë pasur dhe i administrojnë për vitin aktual. Duke kaluar në grafikun tjetër, shohim edhe një ndarje se si janë të ndara taksat për të parë peshën e tyre. Uh, taksa e ndërtesave apo taksa e pronave, cila ndajet në taksën e ndikimit në infrastrukturë, dhe taksa e ndërtesës, e cila mund tjetë e badnesës, e biznesit e tjerë, ka peshen më të madhe. Uh, në rase e vitin uh, 2021, uh, kjo taks ka qënë uh, rreth 11.9 miljard lek, në vitin 2022, nga kjo taks janë vjel 13 miljard lek pra ka një rritje dhe kjo ka ardhur si pasoj e lejeve të shtuar të ndërtimit, ajo që ka paguet në taksën e ndikimit në infrastruktur, por dhe nga eficienca e taksave vendore për ndërtesën të këbanorët apo për biznesin që administrojnë pronarët e bizneseve të kë lokalet dhe bizneset e ndryshme. Pra, duke pare dhe grafikët në vite, që nga viti 2010 dheri në vitin pa? 2022, performanca për mbledhje në të ardurave nga taksat, sigurisht që është rritur, ka pas një frenim në vitin 2020 për shkak të problemeve që soli pandemia COVID-19 dhe ka një ecuri pozitive në 2021 dhe 2022. Eritan, posa i përket detyrimeve të prapambetura i kanë shlyër bashkit të detyrime e cilat janë bashkit më problematike të letemi në këtë drejtim? Problemi i borgjeve apo detyrimeve të pashlyera nga bashkit është një fenomen në i cili vazhdojnë këtu më herët se viti 2015 edhe pse tabela e paracet në këtë pikë, por në vitin 2015 ka pasur ndryshime ligjore ku kërkoheshin bashkive që të minimizonin deri në zerim dhe të e prapambetura, pra të mos kryonin borgje ndaj të tredve ndaj bizneseve, ndaj individve, ndaj kontratave të ndryshme që ato prokur... kanë prokuruar me fonde e tjerë. Uh, në vitin 2022, uh, në tre mujor, janë tre tre mujor të ndryshëm, uh, bashkit kanë performuar mirë duke ullur nivelin e detyrimeve të prapambetura. Pra nga 7.2 miljard lek që kanë pasur tre mujor në parë, uh, këto detyrime janë ullur në 6.6 miljard lek por duke ju referuar dhe krasuar me vitin 2021, këto detyrime janë rritur. Janë rritur. Do me thënë, kjo tendencë e borgjeve, kjo problematik, nuk ka marrë një zgjidhje edhe pse ka detyrime ligjore që u dhe, i detyron bashkit që të shluen këto borgje. Dhe, duke parë nivelin e borgjeve si pas bashkive, okay. Tirana është ajo që ka pjesën më të madhe të tortës, Pra rreth, 23%. Rreth 1.5 miliard lek për këthehet uh, ajo në, në shifrat reale të gjithë borgjit të bashkive, nërkohë që në vitin 2021, krye qyteti kishtë rëth 690 milion lek borgje. Pra e ka rritur në detyrimet që ka ndaj uh, operatorve të ndryshëm kryesisht për investime. Kjo rritje kryesisht pëse ka ardhur në rritana, po përshka këtë pandemis tërmetit, rmetit, përshka këtë dëmeve? Nuk që... shtluen në kohë reale faturat. Duke par e curin dhe problemet që kam bashkin, bashkit në shtluerin e detyrimeve, Tirana ka probleme me shtluerin e faturave ndaj operatorve dhe ndaj firmave që kontrakton në tenderime dhe ato që kryen punime. Uh, më pas vjen Kavaja, Vora dhe Berati Janë bashkit të cilën kam pjesën më të madhe të këtyre detyrimeve Pas këruj qytet Ndërkohë që bashkit që po thuaj se kanë borgjet të papërfilshme janë Korqa, Shkodra, Kolonja, Fusharzi, Këlcyra dhe disa bashkit të tjera të vogla. Që në total totalizën 36% të bashkia? Të gjitha po, bashkit okay. që kanë më pak borgje se sa pjesa e bashkive të dukshme që kanë përçindjene e borgjeve të prapambetura në, në, grafik. në grafik. Dhe po. duke pare të investimet të janë ato që, për, që kanë peshen më të madhe të detyrimeve të prapambetura që bëjnë përbëjnë redhë 60% të këti fondi, pjesa tjetër ndahet tek shërbimet apo tek detyrimet e prapambeturave, e prapambetura nga vendime gjyqësore të atyre individve që kanë dalë nga puna por që kanë fituar gjyqjet sepse gjykata ka vendosur që ata kanë dalë nga puna pa drejtësisht dhe përbenë rreth 7 ose 8% aktualisht të gjithë peshës së detyrimet. Të mirë, meritant falenderoj për gjitha këto informacione që ndavën me ne.